Po do këmë grishë qëtësimin se a është Kosova gati për rikëthim në shkolla, sepse diri më sot nuk kemi parë ndo një plan konkret nga qeveria për filimin e mësimit në për shkolla. As ide për i organizim hapsinor të shkollave, shenzim apo edhe kushte higjenike, duke ditur se shkolla tona edhe në kushte normale, aspektin higjenik e kanë shumë problematik. PDK tekson se klasat mund të riorganizohen. Në raste kur nuk ka mundësi për të bërë një gjë të tillë, klasa mund të ndahet në dy grupe dhe mësimi të mbahet me orar të shkurtuar për të dy grupet e një klase. Shenzimi dhe pajisjet higjenike shtesë janë të domosdoshme. Hapësirat publike tashmë duhet i kenë këto shërbime. Siç e dim, këto shërbime zakonisht nderohen dhe në bazë të ligjit të prokurimit, ato marrin kohën e vetë.